Mike nuk është era e parë kur ai flet për mjek të pambrojtur dhe tashmë gati të ezauruar. Disa prej tyre kanë paguar edhe me jetë, tha tani zoti Basha në këtë video mesazh. Familjet, deklaroi ai, nuk arrin dot të përballojnë financiarisht kostot e trajtimit të kësaj pandemie. Zonja Ragazoli, përpara se të vjoj me pyetjet e mia, keni një koment për këtë që deklaroi kryetari i Partisë Demokratike? Komenti i parë është që mos e politizojmë situatën shëndetësore dhe nuk është normale që të bëhet politik me sëmundjen. Nuk më duket që ka një munges plani, si që tha lideri i opozitës, sepse plani është një plan i bërë, është një plan i bërë që përpara se të fillonte epidemia, sipas fazës që ishte atëherë, që ishte plani i përgatitjes, dhe është dhe plan i ri i bërë gjatë muajve të verës. Është një plan i shkruajtur, është një plan me indikator që po ndiqen, i bërë gjatë muajve të verës për përballimin e situatës të vjeshtë dimrit. Lideri i opozitës shprehu një respekt të thellë për mjekët dhe për gjithë punonjësit shëndetësor dhe unë e vlerësoj jashtëmase këtë personalisht, por pikërisht që edhe qeveria në përballimin e situatës është mbështetur pikërisht tek mendjet e mjekëve të nderuar të gjithë sistemit. Pra, plani i bërë është një plan i cili i merr parasysh, ka marrë mendimin e gjerë teknik të mjekëve, është një plan i cili është i ka marrë të gjitha, i ka parashikuar aq sa mund të parashikon të gjitha situatat, dhe fjala dështim nuk hyn fare, sepse po të themi dështim, do të themi që kanë dështuar qeverinë në gjithë botën. Po zoti Basha thotë se mjekët janë të mbi ngarkuar me këtë situatë dhe nuk kanë mjete, janë të pambrojtur, thotë, ndaj disa kanë paguar me jetë. Tani, të pambrojtur nuk janë. Absolutisht jo, dhe kjo mund shikohet fare mirë, mjekët e thonë vetë, mund shikohet fare mirë dhe në ato pamjet që jepen nga mediat e ndryshme, që të pambrojtur nuk janë hiç, përsa e përket humbive të jetës, po, kjo është tragjike, por kanë humbur jetë dhe mjekët janë qytetarë dhe mjekët kanë kontakt me virusin dhe mjekët dhe infermierët në gjithë botën fatkeqësisht kanë humbur jetë. Pra, është një gjë që është një gjë e rëndë, ashtu siç është jeta e çdo qytetari tjetër, por është një gjë që ndodh. Pra, nuk është se ka ndodhur në Shqipëri më tepër se sa në vendet e tjera. Nuk është në Shqipëri përkundrazi. Përqindja e mjekëve dhe të infermierëve që kanë qenë të prekur nga koronavirusi është më e ulët se në vendet e tjera. Në atë studimin serologjik që u bë për punonjësit shëndetësor, u doli që po të merret përqindja e vetëm 1-2% e gjithë personelit shëndetësor të Shqipërisë ishte e prekur nga koronavirusi dhe vetëm 6% e atyre që kishin pasur kontakt direkt me ata që ishin me koronavirus, që është më e ulët se sa e vendeve të mjaft më e ulët se sa e vendeve të tjera në Europë. Pra nuk mungon asnjë plan, qytetarët duhet jenë të sigurt, nuk mungon asnjë plan dhe ajo që tregon, sepse fjalët janë fjalë, ajo që tregon janë shifrat. Pra nuk i kemi shifrat më keq se sa vendet e tjera, përkundazi do thosha edhe më mirë. Por pandemia është pandemi. Nuk është fare qeverisë, detyra e qeverisë është ta përballoj, por ta ndaloj është globale, nuk është vetëm në një vend. Jo kuptoj, ka njerëz që nuk përballojnë dot kostot e trajtimit të këtij virusi në kushte shtëpie dhe zoti Basha e përmendi sot, e ka përmendur edhe herë të tjera, opozita ka kërkuar madje që të rimbursohen medikamentet për familjet që janë që zgjedhin të trajtohen në shtëpi, zgjedhin ata, vendosin mjekët, pastaj kjo është për tu diskutuar, po fakti është që trajtohen në shtëpi dhe thonë që nuk e përballojnë dot. E keni marrë në konsiderat propozimin e opozitës? Qeveria siguron trajtimin e njerëzve dhe siguron trajtimin e njerëzve si kudo, sipas statit të sëmundjes. Pra, me çfarë kam dëgjuar unë, ose kam lexuar nga opozita, ka përmendur kostot të larta të medikamentit Remdesivir apo të medikamentit Favipiravir, të cilat janë medikamente, Remdesivir sidomos është medikament spitalor.
Pra janë medikamente të cilat nuk janë... Nuk mund të rimbursohen. Jo, nuk është problemi, nuk mund të rimbursohen. Janë medikament spitalor që ti garanton spitali. Pra, ai njeri i cili do të përdor dhe dua të theksoj që janë medikamente që janë në fazë studimi. Pra, medikamente të cilat nuk kanë dalë për këtë smundë, ishte shumë mirë që bota sot të kishte në dorë një armë për të luftuar koronavirusin. Por kjo armë sot nuk ekziston. Nuk ka një medikament që të mjekoj koronavirusin. Medikamenti, qoftë remdesiviri, qoftë medikamente të tjera, janë medikamente që kanë qenë për sëmundje të tjera dhe për disa arsye të veçorisë së virusit është menduar që mund të japin arsye shkencore, natyrisht mund të japin edhe ndihmë, si të thuash, në këtë sëmundje dhe ka studime për këtë punë. U provua për shembull, ju e dini atëherë me medikamentin plakenil. U filloi plakenili të përdorej, u fut në për studimet, u ndërpres sepse u pa që ishte gabuar. Medikamente të tjera që janë futur në studimet të WHO-s janë ndërprer sepse shpar që kanë qenë jo efikase. Pra, për këtë kam dëgjuar unë problemin e kosteve të larta. Por ato sëmundja, një qytetar do ta dinë që sëmundja vetëm fazat e lehta dhe fazat e mesme trajtohen në shtëpi. Në shtëpi, po dhe fazat e mesme nuk kanë kosto të larta, nuk kanë kosto të larta medikamentesh. Ato medikamente që janë përdorur që përflitet që janë të vlerave të larta që nuk përballojnë, tash një pneumoni e kalon në shtëpi, një pneumoni nga gripi e kalon në shtëpi, nuk ka thënë njeri që nuk e përballoj dot. Edhe kjo një lloj pneumonie është e vërtet që mund të jenë 3-4 veta nga një familje, domethënë që e kanë, po jo të tërë kanë nevojë ta marrin atë. Pastaj për shembull azitromicina që përdoret gjyrësisht është medikament i cili është rimbursueshëm. Kështu që jemi një çik më konkret në këtë lloj analize që bëhet. Është e vërtet që janë ezauruar të gjithë shtretrit në të 3 spitalet Covid, zonja Ragazoli, dhe është gati për të hapur i 4-ti, apo jo? Këtë e them me shumë përgjegjësi, sepse ne jemi në çdo moment, dhe unë tani jam në çdo moment, domethënë në moment të lëvizjes së shtretrave, jo, nuk janë ezauruar komplet. Ne kemi thënë dhe vazhdojmë ta themi që vetëm në Tiranë ne kemi 550 shtretër të dedikuar vetëm për Covid dhe ne raportojmë çdo ditë numrin e njerëzve që janë të shtruar, prandaj kuptohet vetvetiu se sa shtretër janë të lirë, por që ne ato që të bëjmë një menaxhim sa më të mirë, jo vetëm të shtretërve, por në radhë të parë të burimeve njerëzore, se siç e tha dhe lideri i opozitës, ato janë të shtrenjta për të gjithë ne, prandaj duhet që të mos ti harxojmë shumë, neve domethënë vazhdojmë edhe e bëjmë një gjë me plan. Hapëm pak a shumë u mbushën kapacitetet e 2 spitaleve, hapëm të tretin, i treti nuk është mbushur. Do mbushet i tretit, shpresojmë jo. Në momentin që mbushet i treti, hapet i 4-ti. Pastaj do të mundet, nëse do të jetë dhe ky, domethënë pastaj janë përgatitur tashmë edhe spitalet rajonale që të mbajnë qoftë me infrastrukturë, qoftë me aparatura, qoftë me trajnim të burimeve njerëzore që të fillojnë të trajtojnë deri në fund edhe pacientë që mund të shtrohen tek ata. Po ju pyesja pak më parë për numrin e të prekurve, numrin e të vdekurve në 24 orë, pra 24 orë pas 24 orë. Dhe ju më thatë që deri diku ju e prisni që situata të shkon të kështu. A lidhet kjo, zonja Ragazoli, ose a e ka shtuar kjo numrin e të prekurve, kjo që do të them tani? Unë personalisht kam vënë re, nuk e di nëse e keni vënë re dhe ju këtë, ka njerëz që edhe pse presin një përgjigje, cila mund të vonojë në fakt, sepse ka denoncime të kësaj natyre që përgjigja pas bërjes së testit vonon. I kërkohet, siç ju kërkoni edhe publikisht vazhdimisht, të qëndrojnë në shtëpi. Dhe kjo nuk ndodh. Kam vënë re që njerëzit dalin nga shtëpia. Por ndodh edhe që edhe kur e marrin përgjigjen e testit pozitiv, mund të qëndrojnë 2-3 ditë në shtëpi dhe vendosin të dalin jashtë. Ndoshta të pajisur dhe me maska, me bindjen që nuk do ta infektojnë tjetrin. Kjo situatë është e vërtet e para, dhe nëse po, a ndikon kjo situatë në rritjen e numrit të prekurve nga koronavirusi për ju? Patjetër që po, është e dhimbshme, Ola. Fjala që unë do përdorja tani është e dhimbshme, ky fenomen është një fenomen tejet i dhimbshëm. Që në momentin që dyshohesh se mund të kesh koronavirusin, nuk dyshohesh kot, ke disa dhëna, dhe në atë moment do ta konsiderosh veten që mund të jesh me koronavirus. Kështu që në atë moment duhet të filloj në radhë të parë kujdesi për të afërmit, izolimi dhe pastaj për shëndetin tjetër publik.
Fatkeqësisht sidomos njerëz të cilët ne jemi gjendur dhe në situata të tilla që është lajmëruar personi që po vin për të marrë tamponin dhe kemi thënë se s'kan qenë në shtëpi. Kanë thënë nuk janë në shtëpi tani, hajdeni më vonë. Do thonë dhe kjo është e tmerrshme. Ose persona të cilët kanë rezultuar pozitiv, kjo që ju sapo thatë, kanë rezultuar pozitiv, por natyrisht fatmirësisht kanë qenë në gjendje të mirë dhe nuk e kanë zbatuar atë karantinën. Gjëja parë që ne do ta kërkojmë sjelljen brenda vetes tonë. Brenda vetes tonë, a i bëjmë neve si duhet, do të thënë të gjitha, se pyetja a do mbyllemi, nuk është pyetja a do mbyllemi, pyetja është çfarë duhet të bëjmë që të mos mbyllemi. Askush nuk më ka pyetur mua deri më sot, edhe në përshto televizive. Nuk më kanë thënë çfarë duhet të bëjmë ne që të mos mbyllemi, duhet ta ngrej vetëm si apel. Pyetja që bëhet është a do mbyllemi? Ajo varet nga ne. Nuk varet, ajo varet nga ne vetë. Është duhet jemi të gjithë bashkë. Çfarë duhet të bëjnë të gjithë ne dim se juve e thoni çdo ditë këtë. Gjithë qytetar duhet të thonë çfarë jo kur rriten numra do të thonë. Ai kemi jo duhet të themi. Ai kemi bërë gjëra si duhet? A ka ndonjë gjë tjetër që neve duhet të bëjmë? Pra, kjo është thjesht bashkë. Ne duhet jemi të gjithë bashkë. Vetëm a shumë mund ta mposhim ndryshe. Kam një pyetje që vjen nga publiku për ju, zonja Rakacolli. Dhe më thot, unë vendosa të karantinohem se isha pozitiv, po ndërkohë mjeku më sugjeroi që duhet të dalë sa më shumë në ajër të pastër. Tani si të veproj, unë thot, quhet thyerje karantinës time nëse unë zbatoj sugjerimin e mjekut. Ajri pastër është balkoni, ajri pastër është dritarja, kjo është ajri pastër. Nuk i ka thënë duhet hecësh në ajër të pastër, i ka thënë duhet të dalësh në ajër të pastër, në balkon. Pra, një person pozitiv nuk duhet të dalë nga shtëpia. Ajrimi është themelor. Ajrimi është themelor, patjetër, duhet të aerosen shtëpia, dhomat, ambientet e ndonjës ajrimi, po. Pra, s'mu përgjigjet, zonja Rakacolli, rritja e numrit të prekurve lidhet me këtë fenomen që ju pranoni se ekziston, pra me ndërgjegjen qytetare? Edhe me këto, natyrisht askush nuk mund të parashikoj një projekcion sa do të rriten ajo ka përpara, por që preke sepse është stina e dimrit në mes, dihet që në stinë e vjeshtë dhe të dimrit në përgjithësi rriten infeksione respiratore, rriten gjithmonë, kështu që ka dhe koronavirusi përsëri është një infeksion respirator. Njerëzit kur ftohen temperaturat rriten çik më tepër edhe në ambientet të mbyllura dhe vetë fakti që ne uri hapëm edhe filluam të rrim nëpër lokale, patjetër do me thonë që dhe kjo e rriti atë dhe ndodhi edhe kjo që një pjesë e njerëzve nuk e besuan, edhe këtu ndodhin disa fenomene jo normale që u quajt edhe si me teori konspirative, u quajt që nuk ekziston si fenomen, njerëzit u shku nëpër lokale dhe nuk i zbatuan ato masat që duhet të zbatonin, kështu që ishin të gjitha këto fenomene të cilat çuan në një rritje. Por thash, është një ecuri e pandemisë. Kështu ka ndodhur edhe në përpara 100 vjetësh. Kuptoj. Edhe në gripin spanjoll. Ka qenë filloi gripi në pranverë, domethënë në shkurt mars, njësoj si në Shqipëri koronavirusi, në ver pati një fashitje për të pasur pastaj një ringritje jashtëzakonisht të madhe në vjesht dimër. Në kuptoj, zonja Rakacolli, a do të rikarantinohemi qoftë edhe në mënyrë gjeografike? Pra më mungoj pyetja, çfarë duhet të bëjmë që mos... Kjo është pyetja që bëjmë të gjithë. Po prandaj thashë duhet pyetja, çfarë duhet të bëjmë që të mos rikarantinohemi, sepse... Këtë e din qytetarët, por me sa duket kemi prapë të bëjmë me ndërgjegjen qytetare këtu dhe... Sepse në një sëmundje e cila nuk ka një kur specifike, siç është për shembull pneumonia nga bakteriet që ka antibiotikun, nuk ka një vaksinë, si ka për shembull fruthi, e vetmja mënyrë efikase për ta përballuar është parandalimi. Dhe parandalimi është ajo që ne kemi thënë dhe kemi insistuar gjithmonë. Dakor, po kjo nuk po funksionon, pra se po rriten. Pastaj ka gjithçka, ka një gjë tjetër që në përgjithësi fenomenet e shëndetit janë të lidhura. Shëndeti është shumë kompleks. Shëndeti është i lidhur me ekonominë, shëndeti është i lidhur me anën psikologjike, është edhe shëndeti mendor. Në mes që fenomeni i shëndetit është shumë kompleks dhe një virus i cili do të qëndrojë për një kohë të gjatë, sa ne të kemi një armë në dorë për ta luftuar atë, është ajo që kemi thënë gjithmonë që duhet të modifikojmë sjelljet tona në lidhje me zhvillimet, pa të mundohemi të bashkëjetojmë shëndetshëm me virusin. Megjithatë, ne kemi marrë parasysh gjitha, ashtu siç propozuam që universitetet të
funksionojnë online, pavarësisht ato domethënë të mirave të këqijave që ka kjo pjesë, ashtu po vlerësojmë në dinamik me situatën edhe masa të tjera. Por ne nuk i marrim në mënyrë arbitrare që po ose jo, ose kështu e ka bërë Amerika, kështu e ka bërë Anglia, kështu e ka bërë Italia, Kosova së fundmi u rikthye mbylljes në fundjavë. Ne shikojmë sepse çdo njeri shkon, e kemi ato, ne mendojmë gjithë ato që duke parë eksperiencën e të gjithë është mendo globalisht, por vepro lokalisht. Pra duke parë shifrat tona dhe duke diskutuar mbi indikatorë siç janë shpejtësia e shtimit të rasteve, numri të shtrave në spital, graviteti të shtrave në spital, njerëzit të cilët kanë nevojë për kujdesje intensive dhe natyrisht padyshim humbjet e jetës, ne duke i analizuar këto, propozojmë edhe masa të tjera, domethënë të cilat mundet që të jenë shtrënguese. Dhe unë mund të them vetëm këto që jemi shumë pranë asaj vijës kuqe. Jemi shumë pranë vijës së kuqe. Dhe vija kuqe nënkupton, që ta kuptojmë, mbyllje totale si në Mars, apo masa shtrënguese në orare? Në varësi, thash, nuk ka një gjë të prerë, nuk është gjithçka në varësi të numrave. Askush mund të thotë tani se çfarë vendimi mund të jetë mbas. Gjithçka është analizohen faktorë, procesi nuk është aq i thjeshtë po ose jo. Procesi është analizohen faktorët që kanë ndikuar më tepër ashtu siç sa është për shembull ndërgjegjësimi i qytetarëve, ose ekzistenca frekuentimi për orë të zgjatura i bareve për shembull apo restoranteve, ose pjesëmarrje për aktivitete ose dhe në varësi të atyre që ne mendojmë që kanë qenë faktorët kryesor në rritjen e shifrave, se nëse ne themi që është temperaturës nuk është aty bosh. Por nëse mendojmë që kanë gjëra të tjera, natyrisht që do evitojmë ato gjëra që mbas një diskutimi profesional do të mendohet që janë efikase që të mbajmë të kontrolluar një rritje më të tejshme të shifrave. Deri tani mjaftoheni me ndërgjegjen qytetare, por kjo nuk po funksionon. Njerëzit pra sapo e deklaruam, edhe kur janë pozitiv dalin në rrugë dhe mund të infektojnë nuk e di se sa të tjerë, duke ndikuar kjo në rritjen e numrit. Një tjetër masë shtrënguese që ju lajmëruat se do të merrnit kishte të bënte me mbylljen e lokaleve në zonën e bllokut pas orës 22, por ju nuk thatë një datë. Se kur do të ndodhte kjo? Jeni të rrequr nga kjo? Jo, ne nuk thamë që do, ne thamë po e vlerësojmë. Po e vlerësojmë, po. Jemi aty po e vlerësojmë. Nuk e keni vendosur nëse do të mbyllen apo jo. Po e vlerësojmë. Zonja Ragacolli, një tjetër shqetësim që ngrihet dhe diskutohet së fundmi është vetvrasja e njerëzve. Dhe kjo duket se po ndodh tek një spital që është Covid-2, Shef Qendroqi, pra nuk janë identifikuar raste të infektivi apo gjet. Ka po njerëz që mund të kenë zgjedhur të vetvriten edhe nga shtëpia e tyre për shkak se janë prekur nga koronavirusi. Cili është komenti juaj për numrin e vetvrasjeve? Së fundi ju raportua që kishte edhe një rast të fatkeq vetvrasje që ishte hedhur nga shtëpia. Ti ndjali, po. Nga shtëpia. Nga koronavirusi. Po ndërkohë nga spitali janë më shumë se një. Po, sot thoj gjë. Pse ndodh kjo? Pse ndodh? Është sëmundja e tillë, ato i shikoj. Unë do rekomandoja që shtypi të mos merre me këtë gjë deri në momentin që ka një hetim. Pra për sende ose për ngjarje për të cilat ka një hetim nga prokuroria, le të bëjmë të dyruar, le të bëjmë qytetar dhe le të presim rezultatet e prokurorisë. Dhe pastaj mund të diskutojmë mbi to. A godet trurin kjo sëmundje, zonja Ragacolli, në atë fazë sa njeriu ta humb edhe të shkojë deri në një veprim të tillë ekstrem? Është një pyetje shumë profesionale, është për një sëmundje të re, për një sëmundje për të cilën çdo ditë shkruhet një faqe, flitet, ka artikuj të ndryshëm të cilët përshkruajnë depresione, përshkruajnë akte suicidi, përshkruajnë që sëmundje, përshkruajnë dëmtime të sistemit nervor, qoftë të sistemit nervor qendror të trurit, qoftë të sistemit nervor periferik, përshkruajnë ndryshime të personalitetit, por këto janë fenomene kaq komplekse sa edhe sëmundjet vetë, depresionet, psikozat, problemet e shëndetit mendor, janë dashur vite për të kuptuar dhe për të arritur aty ku ka arritur niveli i njohurive deri më sot. Prandaj ne nuk mund të pretendojmë nga askush, nga mjekësia kudo në botë që për një periudhë kaq të shkurtër të japi gjëra precize për ato që ndodh.
por që natyrisht edhe vetë sëmundja, njeriu reagon ka ashtu çfarë do lloj sëmundja. Edhe një grip, e di ka njerëz që përjetojnë ndryshe. Po, është vërtet. Pra ka të bëjë me personalitetin e njeriu, ka të bëjë me precedent. Ndryshe është një person i cili ka vuajtur nga depresioni, ndryshe është një person i cili ka pasur çdo njeri e përjeton ndryshe. Është vërtet. Nuk mundet që në një studio televizive me pyetje që domethënë që bëhen domethënë në për tavolina pyetje ne të japim komente të cilat zën vend domethënë, por le të presim. Le të presim, është e vërtet. Megjithatë, zonja Rakacolli, ky virus është e vërtet që ka ngarkuar psikikën e çdo kujt, edhe mënyra se si po përjetohet nga njëri te tjetri është patjetër e ndryshme, dhe diçka tjetër që diskutohet edhe që ka rritur frikën tek njerëzit është unë që jam prekur njerë, a mund të riprekem, dhe nëse unë riprekem, agravon më keq anamneza ime shëndetësore, apo unë e kaloj më lehtë. Pra, të gjitha këto pyetje patjetër lindin sepse ju vetë, bluzat e bardha e keni thënë që është ende një virus i panjohur, apo jo. Kështu që kurioziteti njerëzor është i kuptueshëm, mendoj unë, deri diku. Dhe ju, bluzat e bardha, keni në një farë forme detyrimin të na jepni ne këtë informacion që të qetësohemi në një farë mënyrë, apo jo? Patjetër, po kemi detyrimin që ta kemi të saktat informacionin dhe nuk mundet që bluzat e bardha që t'japin informacione të sakta duhen studiuar dhe duhet një farë kohë, duhet bërë ato që quhen studime të bazuara në evidencë. Kështu që nuk mund të ketë një përgjigje me po ose me jo në çdo moment që na lindin. Por në lidhje me këtë që tha, në lidhje me mundësinë e prekjes për herë të dytë, kjo ka shumë pak gjas të jetë, do me thënë sepse me gjithë këto numër të prekurisht të infektuarisht që ka bota, numri të riprekurve, ka numër të riprekurësh, por është i papërfillshëm. Kemi dhe në Shqipëri? Kemi dhe në Shqipëri, por numri është jashtëzakonisht i vogël në ato, por nuk mund të thuhet që e kalon më lehtë apo e kalon më rënd, sepse ato janë gjëra që duhen parë. Konkluzionet nxirren gjithmonë mbi bazën e numrave, nuk nxjerrin mbi bazën e një rasti të vetëm. Grupi i gjakut më pyesin, ka lidhje, për shembull, zero pozitivët përjashtohen nga Covidi, nga prekja? Unë do ju lutesha që nuk më pëlqen të nga që jam profesionin tim, ato fjalë që i kam thënë tamam. I kam lexuar dhe unë këto po. Thuhet që i kam lexuar dhe unë si të dhe për mua janë gjëra të reja, thuhet që duhen studime, duhen, nuk mundet që të themi një gjë të saj. Edhe unë e kam lexuar këtë. Po s'mund të asgjë. Unë do doja, nderuar shikues, t'ja përcjellja të gjitha pyetjet zonjës Rakacolli. U mundova të përcjellja disa prej atyre që ju keni dërguar, dhe unë e falenderoj shumë zonjë Rakacolli që i dha përgjigje në këtë mënyrë pyetjeve tuaja. Unë nuk kam kohë televizive në dispozicion, por sapo të kem mundësi do t'ja përcjell zonjës Rakacolli dhe do mundohem pastaj që përgjigjet e saj t'ju përcjell unë juve. Kështu që shumë faleminderit për prezencën tuaj në studio, zonja Rakacolli. Vërtet faleminderit edhe për gjitha përgjigjet që i dhatë shikuesve tanë. Faleminderit, Ola. Punë të mbarë. Shkojmë live ndërkohë në këtë moment sërish me kryetarin e Bashkisë së Tiranës, zotin Erion Velia.